Një pensionist nga muaj i ardhshëm do të ketë një rritje mesatarisht të pensionit në 15.000 lek në muaj. Pensioni mesatar do të rritet në 18.794 lek në muaj, nga 17.306 lek që është aktualisht. Qeveria ka miratuar vendimin për rritjen e pensioneve nga 1 tetori. Sipas llogarive të qeverisë, nga data 1 tetor, mbi 767.000 përfitues të gjitha kategorive të pensioneve do të paguhen të indeksuar në masën 8.6%. Kështu, nga ky indeksim do të përfitojnë pensionet e pleqërisë, pensionet e plota, të pjesshme, pensionet e reduktuara, ato të invaliditetit të pleqërisë, pensionet në fshat si dhe pensionet që jepen për ndihma të posaçme shtetërore. Efektet financiare të politikës së indeksimit të pensioneve për 3 muajt e mbetur të vitit 2023 llogariten në rreth 3.2 miliard lek, ndërsa ai mbartës për vitin 2024 do të jetë 12.1 miliard lek. Kjo rritje sipas qeverisë mbulon të gjithë ndryshimin e çmimeve për periudhën gusht 2022-2023, të matur nga Instat për kategoritë e pensionistëve. Për herë të fundit pensionet në vend u indeksuan në masën 6% tetorin e vitit të shkuar.